Kjo është historia me turpshme. Një vend antar i NATO-s vendos një shtet rrethim të tillë ndaj qytetarëve sikur të ishte Korea e Veriut. Ju them sot se qindra e qindra traktor, zetor që janë nisur nga të katër anë të Shqipërisë janë bllokuar me urdhër, rrugëve kërcënuar me konfiskim dhe kthyer në mënyrë që të mos mund të shprehin solidaritetin me protestën në të fuqishme 35 viteve të fundit. Kjo që ndodh sot në parlament brenda, ky është një akt tjetër i turpshëm i Edi Rams, i cili një kredi të qeverisë Shteteve të Bashkuara për qëllime mbrojtje, për çka Partia Demokratike është mirënjohëse, don me çdo kusht ta kaloj me procedurë jo kushtetuese. Ka një përcaktim kushtetues e cila nuk lejon votimin me procedurë të përshpejtuar pa një afat minimal një javor. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese para 3 muajve ku konsideron votim jo kushtetues votimin për bordin e paqes apo për një çështje tjetër. Por Edi Rama kërkon me çdo kusht të tregojë se kushtetuta është një letër e vdekur për te dhe se ky është një sundimtar që nuk ka ligj as moral. Unë sot i shtoj një pyetje edhe Peleshit të tij edhe Rams. Pse në një akt të parë zhdukët nga të gjitha institucionet e vendit, nga parlamenti, qeveria, flamurin e NATO-s. Shqipëria është vend antar i NATO-s. Dhe në qoftë se ka një flamur tjetër që ajo duhet të shfaq, është flamuri i NATO-s, i cili ishte në të gjitha institucionet. Në një akt të parë, në një nga urdhrat më të parë, ai urdhroi të hiqej flamuri i NATO-s nga të gjitha institucionet. Edi Rama është personi i vetëm në Europën ish komuniste që ka organizuar protesta të egra kundër antarësimit të Shqipërisë në NATO. Dhe tani, i çekuilibruar totalisht, kërkon të dhunoj kushtetutën dhe të paraqitet si flamurtar për plotësimin e fondëve e buxhetit për NATO-n. E vërteta është që buxheti për NATO-n sot është 1.3%. Zoti Berisha, a do të merrni 1.3%. Në seancën e votimit në orën 15? Ne nuk votojmë në procedura antikushtetuese në mënyrë absolute. Pra deklarojmë ne jemi edhe një ne jemi pro kredis dhe shpreh mirënjohje, por ne kërkojmë